Zoti ta dhëntë si pas qëllimit. Besoj se e keni dëgjuar edhe ju këtë të thënë. Fillimisht unë e kam pritur si urim, por më vonë, natyrshëm më ka bërë të pyes veten. A isha vërtet e sinqert? Në fakt, sinqeriteti në këtë bot është parimi më i rëndësishëm, sidomos në punët që i përkasin botës tjetër. Ai është forca më e madhe, ndërmjetësi më i pranueshëm, pika më e fortë e mbështetjes, rruga më e shkurtër për tek e vërteta, lutja më e pranueshme, mjeti më i mirë për arritjen e qëllimeve, cilësia më e lartë dhe adhurimi më i pastër. Prandaj është e rëndësishme që ta pyesim shpesh veten për këtë çështje. Ne kemi një nevojë shumë të madhe për ta ngulitur sinqeritetin brenda vetvetes sonë. Përndryshe, ajo që kemi arritur pjesërisht deri tani do të humbiste e nuk do të vazhdonte. Atëherë do të mbanim përgjegjësi e do të ishim për atyre që i përfshin dalesa hyjnore dhe kërcënimi i tij ashpër në fjalën e tij. Dhe mos blini me ajetet e mia çmim të ulët. Dhe do ta shkatërronim sinqeritetin duke dëmtuar kështu lumturinë e përjetshme për hir të ndjenjave të ulta e të parëndësishme të kësaj bote. Dhe duke vepruar kështu, ne do të ishim të parespekt ndaj shenjtërisë të vërtetave të besimit. Por gjithashtu është shumë e vërtetë se ka shumë pengesa përpara punëve të mëdha të së mirës. Shejtanët bëjnë një luftë të fuqishme kundra atyre që i ndërmarrin ato vepra. Prandaj, njeriu duhet të mbështetet në forcën e sinqeritetit përballë këtyre pengesave e para këtyre djajve. Shmangja nga gjërat që dëmtojnë sinqeritetin, ashtu siç shmangeni nga gjarprimet dhe akrepat, është e domosdoshme. Të mos mbështetemi tek nefsi urdhërues për të liga, tek egoja, por të veprojmë sipas fjalëve të profetit Jusuf alayhiselam në Kur'anin e Shenjtë. Edhe unë nuk e shfaqsoj veten time, nuk e nxjerra atë të lartë. Pa dyshim që uni, nefsi njerëzor, është i prirur drejt së keqes, përveç kur Zoti im derdh mëshirën e tij mbi atë që do ai. Por çfarë do të na ndihmonte në ruajtjen e sinqeritetit? Së pari, ta rikujtojmë veten që në çdo punë të kërkojmë kënaqësinë e Zotit. Në qoftë se Allahu do të dëshironte, nëse do ta kërkonte urtësia e tij, pasi të jetë i kënaqur e ta ketë pranuar një punë. Ai gjithashtu i bën njerëzit ta pranojnë e të kënaqen me atë punë, edhe në qoftë se ju nuk ja kërkoni atij një gjë të tillë. Për këtë arsye, qëllimi i vetëm duhet të jetë kërkimi i mirëfillt i kënaqësisë hyjnore. Së dyti, të kursejmë kritikat ndaj vëllezërve dhe motrave besimtare, dhe të mos zgjojmë motive të smirës së tyre, duke u krenuar e duke shfaqur vlera më të larta. Ne duhet ta bindim veten tërësisht se fuqia qëndron tek sinqeriteti dhe vërteta. Prandaj të përpiqemi në përputhje me versetin kuranor. Dhe i parapëlqejnë ata të shpërngulurit mbi veten e tyre, edhe pse ata vetë kishin nevojë për të. Preferoni vëllezrit tuaj mbi vetveten tuaj me nderim, rang e brohoritje, dhe me gjërat që shpirti juaj kënaqet, si përfitimet materiale. Madje, edhe në dobit më të pasërta e të padëmshme, si të dhënit mësim një besimtari, lidhur me të vërtetat e holla të besimit. Në qoftë se është e mundur, inkurajoje njërin nga shokët e tu, i cili nuk dëshiron të bëjë një gjë të tillë, me qëllim që shpirti juaj të mos bëhet mendje madh. Njëri nga mjetet më të efektshëm për ta fituar e ruajtur sinqeritetin është të kujtuarit e vdekjes. Ashtu si ambicjet e kësaj dynjaje që dëmtojnë sinqeritetin dhe e shtyn njeriu në hipokrizi dhe në dashurinë e kësaj bote, po ashtu, të kujtuarit dhe lidhja me vdekjen shkakton largimin e verin nga hipokrizisë dhe e bën njeriu të fitojë sinqeritetin.